Engelita nga ky takim, a ka hedhur piketat e para kryeministri Rama dhe u ka vënë syrin kryebashkiakëve që do t'ju japë një besim të dytë për të drejtuar qytetet e tyre dhe për të shkuar drejt zgjedhjeve në mënyrë që më pas nëse do të rezultojnë fitues apo jo. Unë besoj që kryes socialisti Edi Rama e ka shumë të qartë se me cilët kandidat do të shkojë në vendoret e ardhshme të 2023-shit. Sigurisht ai do të presë deri në fund zhvillimet e fundit që do të prodhohet sepse kemi parasysh që kemi kryetar bashkish, të cilët janë kallëzuar penalisht nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim në SPAK, për atë që njihet si afera e famshme e inceneratorëve. Duhet kemi të qartë që Partia Socialiste funksionon shumë mirë me sondazhe, pra nuk janë sondazhe të jashtme të cilat ne i lexojmë, por janë sondazhe që Partia Socialiste i kryen me një përpikmëri të jashtëzakonshme dhe kështu që kryeministri përpara ka pasur të gjitha të dhënat e sondazheve për secilin nga kryebashkiakët dhe kryesisht për ata që për ato që përbëjnë qarqet e pasionet kryesore dhe të dhënat për ata që ndoshta nuk përbëjnë një shqetësim për kryeministrin, siç është rasti i Bashkisë së Shkodrës, për të cilën Partia Socialiste është e qartë që nuk do ta marrë asnjëherë, po ai shumë është e qartë edhe për Bashkinë e Tropojës që nuk do ta marrë si janë pasionet të djathta dhe janë të diskutueshme disa bashki të tjera në veri të vendit që me kalimin e viteve ndoshta vota ka sua le të themi një qasje të re. Në më thënë, jo domosdoshmërisht qytete si Kuksi apo Lezhë apo dhe bashkitë të tjera mund të jenë domosdoshmërisht të bastionet të Partisë Demokratike. Unë mendoj që takimet që kryeministri Edi Rama dhe besoj që thelbi i takimeve është se secili kryebashkiak çfarë i premton. Pra, sa votë i premton secili kryebashkiak në zgjedhjet e ardhshme. Besoj se ky është bilanci më kryesor që ai bën. Nuk besoj se kryeministri Edi Rama ka një nevojë të jashtëzakonshme për të ditur se çfarë është bërë në bashkit në 61 bashkitë e vendit të tij. Ai e ka atë raport të përditshëm, ja sjellin në kohë pas kohe për të kuptuar sa ka punuar njëri, sa ka punuar tjetri, e aq më tepër kur shumë projekte që bëhen në përbashki për shkak se ata nuk i përballojnë dot me fondet e tyre financiare janë të mbështetura nga fondet e qeverisë. Pra, qeveria e di shumë mirë se ku ka financuar dhe ku nuk ka financuar. Kështu që besoj që takimi me kryebashkiakët ka qenë një tërheqje veshi. Sa vota do të sjellë secili, çfarë vote garanton për vendoret e 2023?